Luis Eli zbulon reagimin më të ëmbël që kam bërë me perlën muzikore. Ja kush janë personazhet e cilët janë munduar her pas here të imitojnë gjëra të bukura me perlat e muzikës popullore, pa diskutim dhe me të gjitha mundësitë bukura që gjithë secili mund të ketë. Jo vetëm kaq, por ai tregon i hapur me fanset e tij dhe për video imagination që ato i sillin, duke treguar her pas here që vazhdon të mbështesë dhe të publikojë të gjitha. Pas e i ndihet mjaft i lumtur kur ata kujtohen për të.